Të nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirë se erdhët në Balkan Talks. Në emisionin e sotëm do të fokusohemi sërish tek zhvillimet më të fundit në Kosovë. Vendimi i gjykatës kushtetuese dhe detyrimi i ushtruesës së detyrës së parlamentit dhe shpërndarjen e parlamentit për të mbajtur zgjedhje të reja politike në muajin janar apo shkurt. Cili do t'jetë këndvështrimi i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, unë kam kënaqësinë të kem në lidhje direkte nga Gjakova, nënkryetarin e parë të kësaj force autoritare politike dhe njëkohësisht kryetarin e bashkisë apo të komunës së Gjakovës, zotin Ardian Gjini. Zoti Gjini, falenderoj që gjete kohë për të bashkëbiseduar. Faleminderit për ju, faleminderit shumë. Zoti Gjini, keni dy pozicione shumë sfiduese që po i mbani prej disa kohësh. Cili është sipas jush ai që ju jep më shumë kënaqësi? Duhet me thonë që të dyja për nder. Fillimisht duhet me thonë që me qenë në kryetari parë i Aleancës është edhe nder, edhe kënaqësi, po edhe punë ka. Në njëjtën kohë edhe me qenë kryetari i Gjakovës, është për nder për mua, e ka marrë shumë për zemër. Nuk e Gjakovën. Edhe jam dediku pjesën më të madhe të punës se bëjnë në Gjakovë. Dedikimi im kryesor është në Gjakovë. Po më sfiduesi nga këto dy pozicione? Prej të gjitha detyrave që i kam mbajtur deri tash, po thuaj se shumicën e detyrave në politikë që ekzistojnë, puna më sfiduese është me qenë kryetar komune. Sepse jemi afër problematikës, halleve të qytetarëve dhe e prekni pulsin e jetës në përditshmërinë tuaj. Okej, jo, zoti Gjini, pyetja tjetër është, Kosova duket si vend shumë i pasur që organizon zgjedhje çdo 2 vjet. Tani po zgjedhjet e kanë një kosto, por është interesant me thonë që paradoksalisht gjithë njerëzit ankohen se po shpenzojmë në zgjedhje, ndërsa zgjedhjet po në një farë forme janë edhe industrinë vete, për shkak se partitë politike shpenzojnë, punojnë shumë mediat, punojnë shtypi, punojnë edhe restoranet, punojnë më shumë kur ka zgjedhje. Kështu që balansohet diku. Zoti Gjini, Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës në zgjedhjet e fundit politike të 6 shtetorit 2019 doli force 4 politike me mos gaboj 11.5% të elektoratit në rang kombëtar. E nisi si opozit dhe përfundoi në qeveri. Ishte kjo një lëvizje, sigurisht ishte lëvizje e papritur, po sa e moralshme është kjo në këndvështrimin tuaj? Po mendoj që mënyra se si ka rrjedhur qeverisja e Lidhjes Demokratike të Kosovës me lëvizjen vetëvendosje e zotit Kurti atëherë, ka qenë pothuajse e vetë determinuar që të prishet si koalicion dhe si qeveri. E dim që shkarkimi i njeriut numër 2 të Lidhjes Demokratike të Kosovës, zotit Veliu, tani ministrit brendshëm, do ta ndezte atë nisjen e shkatërimit të asaj qeverie. Dhe ashtu ndodhi. Besoj që pak prej nesh kanë pas dilema se ashtu do të ndodhë mas asaj lëvizje. Ndërkohë ka pasur 2 rrugë në Kosovë, ose të shkohet në zgjedhje në muajin maj. Kemi pas situatën me pandemi të ngjashme me tani, ndoshta jo me numra, por me ndjenjë dhe me frikë kësaj, ose të ndërtohet një qeveri e re. Në atë kohë Lidhja Demokratike e Kosovës ka besuar që mund krijohet një qeveri e re dhe na është ofruar për një koalicion të 2 partive dhe ne e kemi marrë. Unë nuk besoj që ka pas mungesë moralit aty, ka pas një racionalitet politik cilin gjitha partitë në rrethana ndryshme e kanë. Zoti Gjini, me njëherë pas formimit të qeverisë mes Lidhjes Demokratike dhe vetëvendosjes, ju si Aleancë e sulmuat ashpër këtë qeverisje. Duke qenë se jemi shumë kohë pas ati momenti, ju vazhdoni të besoni që keni bërë gjën e duhur që e keni sulmuar agresivisht qeverinë e zotit Kurti?
Spari nuk do ta kisha quajt agresivisht, por po, ka pas kritika, ka pas edhe debate. Unë mendoj se në Kosovë, në këtë kohë, ka nervozizëm politik. Pjesa më madhe e atij nervozizmi vjen prej situatës në cilën gjendemi me bisedimet me Serbinë, gjithmonë ka dro, ka mendime të ndryshme dhe ka frikë prej ndonjë gabimi të mundshëm, po mund t'ju them qartë se edhe pandemia ka ndikuar që një gjë e tillë të ndodhë. Një arsye tjetër pse ka nervozizëm ose pse ka pas nervozizëm në qeveri ka qenë edhe numri shumë i limituar i deputetëve që kanë mbështet atë qeveri. Kemi pas diku 61 me shumë vështirësi kanë kalu pjesë të legjislacionit dhe gjithçka tjetër, kështu që po ka pas nervozizëm i cili besoj në rrethana tjera nuk kish me ndodhë. Zoti Gjini, unë doja të citoj një fjali tuaj nga një debat publik kur keni sulmuar lëvizjen vetëvendosje. Ju jeni shprehur. Doja shumë personalisht që lëvizja vetëvendosje të qëndronte më gjatë në pushtet për ta koptuar opinioni më mirë dhe më plotninë e vet pa aftësinë totale të saj për të menaxhuar Kosovën. Ndani të njëjtin opinion edhe në këto çaste pas disa muajsh? Tani edhe njerëzit edhe partit mësojnë, por unë ende vazhdoj të besoj që ka pasur pa aftësi në qeverisje, janë marrë vendime të thjeshta, shembull ta marrim në muajin prill dhe maj, Kosova ka qenë plotësisht e mbyllur, për shembull Gjakova ka qenë e mbyllur dhe atëherë i kemi pas vetëm 16 raste për 4 muaj, 16 raste të infektimit. Unë mendoj se këto janë vendime të thjeshta që dikush beson se mund të sjellin një rezultat, por unë mendoj se qeverisja është më komplekse, nuk mund të merren vendime aq të thjeshtuara. Edhe besoj prap, tani kjo është pjesë ideologjike ime. Sigurisht. Unë besoj që me një majtizëm të tillë nuk mund të zhvillohet ekonomia dhe nuk mund të zvoglohet qeverisja që të jetë efikase. Unë thellësisht besoj kështu. Mirë po, prap mendoj që njerëzit janë ata që do ta shohin, ka njerëz edhe që na befasojnë nganjëherë. Por ato që kam po në fillim këtij viti nuk ka qenë. Megjithatë, zoti Gjini, ekziston një perceptim publik dhe ndoshta kjo është fjala e duhur, perceptim publik në Kosovë, edhe gjatë bisedave që unë kam zhvilluar me kolegë të mi, po edhe njohës të mirë të rrethanave politike, ekonomike, sociale në Kosovë, të cilët në këto zgjedhjet e radhës presin një triumf të lëvizjes vetëvendosje. Tani edhe mund të ndodhë, por si gjithmonë gjitha partitë politike synojnë që të fitojnë zgjedhjet. Unë po besoj që lëvizja vetëvendosje për momentin prind në sondazhe, po mos harroni se kemi një fushat para vetës dhe gjithë do ta bëjnë më të mirën që të ofrojnë gjithçka kanë, qoftë sa i përket përbërjes së listave zgjedhore, programeve zgjedhore, po edhe aktivizimin e gjithë potencialit që partitë e kanë terren, në këtë rast Aleanca patjetër do të aktivizojë gjithë potencialin e vet. Qoftë aktivist politik, qoftë deg, qoftë nëndeg, gjithçka që kemi. Absolutisht. Ja u bëra pak më herët pyetjen që kishte të bënte me daljen tuaj në opozit në datën 6 tetor. Ndërkohë që hyt në qeveri, kjo lëvizje politike e juaja, si do ndikoj në elektorat? Mos mendohet që kryesia, drejtuesit e aleancës janë më shumë pragmatist se sa mbështeten edhe mbi moralin politik, bazuar tek perceptimet e zgjedhjeve të fundit politike? Kur kishin dalë rezultatet e zgjedhjeve të 6 tetorit të vitit 2019, Aleanca kishte deklaruar pozicionimin e vet në opozit në atë kohë. Ka qenë të qartë, kur janë kryer zgjedhjet, ne kemi pas për qëllim që të mbetemi në opozit deri në përfundim të
mandatit asaj qeverie që vetëm Ndjes që ishte ju ndërpres, shpallur. mos do t'ishte më e shëndetshme për jetën politike të aleancës ky qëndrim në opozit, pasi do ta detyronte këtë forcë politike që të merrej më shumë me vetveten, të kishte më shumë reflektim të brendshëm me qëllim që në zgjedhjet e radhës, që në Kosovë diskutuam ndodhin shpesh, mund të tonizohej shumë më fort dhe mund të ishte më garuese dhe me rezultate akoma dhe më të mira në zgjedhjet e radhës. Ndoshta edhe mund tjetë ashtu, por në sistemin zgjedhor në Kosovë, në sistemin parlamentar të Kosovës, kanë qenë dy zgjedhje. Ose të shkojmë në zgjedhje me njëherë, ose të krijojmë shumicë parlamentare për të krijuar qeverinë. Dhe në atë kohë, siç ju thash, domethënë në muajin maj, në fund muajit maj, pak kush ka besu që është mirë të shkojmë në zgjedhje. Përpos lëvizjes vetëvendosje, e cila ka insistuar që të përsëritet edhe një cikël zgjedhor. Po atëherë shumë pak njerëz në Kosovë kanë besuar që është në rregull shkohet në zgjedhje pa u përmbyllur 6 muaj të zgjedhjeve paraprake. Zoti Gjini, duke qenë se jeni në eshelonin më të lartë të vendimarrjes politike të aleancës, ekzistojnë gjithashtu, jam i detyruar ta pranoj, thashë theme politike, sipas së cilës potencialisht Aleanca mund të bëj koalicion me lëvizjen vetëvendosje pas zgjedhjeve për të dhënë një qeveri më të fortë. Ju ndani të njëjtin opinion? Para punës, prap edhe me kushtetuta dhe me vendime gjykatës kushtetuese në Kosovë është përcaktuar që partia e cila i fiton zgjedhjet, qoftë edhe me një deputet më tepër, e fiton të drejtën pothuajse ekskluzive për ta bërë qeverinë, të paktën në 2 raundet e para të tentimit të krijimit të qeverisë, dhe i mbetet cilës do fuqi që fiton që të filloj propozimet për krijimin e shumicës parlamentare dhe të qeverisë. Ne e dimë që në Kosovë është pothuajse e pamundur që një parti e vetme ta fitojë shumicën parlamentare dhe ta bëjë qeverinë vet. Nëse Aleanca i fiton zgjedhjet, patjetër se ne do të mblidhemi dhe do të vendosim se me kë do bëjmë qeverinë, do ta shohim edhe aspektin ideologjik edhe aspekte tjera që duhet me i pa, bindjeve të momentit. Nëse një parti tjetër i fiton zgjedhjet, do ta ketë lirinë që ta ftojë çdo që dëshiron për ta krijuar shumicën parlamentare. Edhe nëse Aleanca nuk i fiton zgjedhjet dhe do të ftohet, atëherë me siguri se do të mblidhemi dhe do të marrim vendim i cili do t'i ketë parasysh edhe pasojat afatshkurta dhe afatgjata, ose edhe benefitet afatshkurta dhe afatgjata. Unë doja të kaloja tek një element shumë i rëndësishëm i kësaj bisede, për cilën unë e di që ju keni know-how-n e jashtëzakonshëm, pasi e keni ndjekur në dinamik qoftë në vetë të parë, qoftë edhe si antar i Aleancës. Bëhet fjalë për relacionin mes Prishtinës dhe Beogradit apo Kosovës dhe Serbisë. Unë kam qenë në Prishtinë, kam intervistuar zotin Ramush Haradinaj në selinë e tij dhe e pash që ndihej jo mirë për sa i përket faktit që në Washington, në 4 shtator, u nënshkrua një marrëveshje dhe pika 10 u largua. Pika që kishte të bënte me njohjen reciproke mes 2 shteteve. Ju si e shihni ndryshimin në administratën e lartë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Presidenti i zgjedhur Biden është një ndër njohësit më të mirë të Ballkanit, të Kosovës në të njëjtën kohë. Mendoj se dedikimi i administratës së re amerikane do të jetë më i theksuar dhe nuk do të ndodhë vetëm në vitin e fundit të mandatit. Besoj që nuk është fare fshehësi se presidenti i zgjedhur Biden e gëzon një simpati të jashtëzakonshme në Kosovë. Mendojmë se është e dyanshme, por në të njëjtën kohë vetë fakti që zoti Biden ka qenë për një kohë gjatë, shumë gjatë, është një ndër politikanët me më përvojë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si në Senat, po ashtu edhe si nën president i presidentit Obama, ka qenë i involvuar dhe besojmë se e kupton që Ballkani duhet të jetë një region i cili shumë shpejt do duhet bëhej gati që të integrohej në Europë, dhe për këtë arsye jam i bindur se do të shpenzoj shumë më tepër energji për zgjidhjen e mospajtimeve mes Kosovës dhe Serbisë, po i quaj mospajtime ashtu pak. Sigurisht.
Zoti Gjini, kam përshtypjen që me njerë mbas nënshkrimit të marrëveshjes së 4 shtatorit, duke qenë se në Shtetet e Bashkuara ishte piku i fushatës elektorale, Zoti Biden është shprehur direkt, nuk e njoh përmbajtjen e marrëveshjes, por Kosova është shtet i pavarur dhe nuk diskutohet asnjëherë që të trajtohet si pjesë e Serbisë. Kam përshtypjen që kjo përtej mesazheve që ai dërgoi gazetës Iliria, ku shpjegonte qëndrimin e vet ndaj faktorit shqiptar. Juve, në qasje, kam përshtypjen që do ndryshoj radikalisht qasja e administratës së re, minimalisht me retorikën dhe diskursin e ambasadorit Grenell. Unë jam i bindur që intensiteti dhe investimi politik amerikan për Kosovën dhe për Ballkanin do të rritet, nuk ka zgjidhje tjetër. Siç e thatë ju, unë kam qenë deputet në Kuvendin e Kosovës, kur zoti Biden ka thonë para nesh që pavarësia e Kosovës është e pakthyeshme, edhe ne në këtë drejtim nuk kemi dilema. Kjo është qëndrim i dy partive politike në Amerikë, të jemi të sinqert. Nuk ka të bëjë me aspekte partizane atje. Atëherë, zoti Gjini, është shumë e rëndësishme në mbarvajtjen e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë dhe një lloj partneriteti intensiv mes Washingtonit dhe Brukselit. Gjatë kohëve të fundit kemi patur raste kur ato nuk kanë ecur në të njëjtën shinjë dhe ky ka qenë edhe një nga shqetësimet kryesore të politikanëve vendimarrës në Kosovë. Ju mendoni që mund të ndodhë në të ardhmen një rakordim më i plotë i raporteve mes tyre vis-a-vis dialogut? Unë i takoj atij grupit njerëzve që beson se zgjidhja më shpejt, më e mirë dhe më elegante e problemeve mes Kosovës dhe Serbisë është pikërisht me rritjen e bashkëpunimit në mes të Europës dhe Amerikës. Unë besoj që administrata Biden i ka të gjitha predispozitat dhe po besoj edhe aspektet historike që marrëdhëniet transatlantike që kanë ekzistuar për pothuajse një shekull, si të jashtëzakonshme dhe të mira, të rilidhen përsëri. Nuk shoh ndonjë opcion tjetër, jo vetëm për Ballkanin, po edhe për sigurinë globale dhe për mirëqenien do të kisha thonë globale. Zoti Gjini, një nga shqetësimet më madhore në Kosovë, por jo vetëm, është fati ose çfarë do të ndodhë me asociacionin e komunave serbe. Gjykata kushtetuese e ka dhënë një opsion të saj, por gjatë gjithë këtij viti ka qenë një çështje që nuk është larguar asnjëherë nga retorika politike. Do të diskutohet kjo çështje në dialogun mes dy vendeve apo Kosova e ka thënë dhe do ta thotë gjithnjë prerë që jo, nuk do të ketë një të ardhme të tillë? Fillimisht Kosova duhet me ju përmbajt vendimeve të gjykatës së vet kushtetuese, patjetër. Mirë po tek asociacioni mendoj se ekzistojnë ka frikë kisha thonë edhe në mesin e serbëve të Kosovës, po edhe në mesin e shumicës shqiptare. Po frigat janë të ndryshme. Sigurisht. Kosova frigohet që një asociacion i tillë do ta bënte vendin të paqeverisshëm, do ta shkatronte sistemin qeverisës dhe do të krijohej një bosnjizim i Kosovës, siç shpesh e quajnë, ndërsa serbët frigohen që një Kosovë e pavarur e pranuar edhe nga Serbia do të mund të majorizonte ose të përjashtonte prej proceseve politike dhe vendimmarrëse serbët lokal. Unë besoj që në bisedime, sidomos me involvimin e madh amerikan dhe europian, këto dy aspekte, të dy frigrat mund të adresohen dhe mund të zhduken. Unë besoj se në mes këtyre dy pikave ka hapësirë për manovrim. Ajo që Kosova insiston, edhe unë besoj me të drejtë, është që ne nuk guxojmë të lejojmë që të na krijohet një sistem politik i cili ka me qenë bllokues dhe ka me pengu zhvillimin edhe demokratik, edhe ekonomik, edhe të sigurisë në Kosovë. Ne duhet t'i adresojmë ne duhet t'i adresojmë edhe brengat e serbëve lokal. Sigurisht, ajo çka më bëri përshtypje në bisedën që pata me kryetarin tuaj, zotin Ramush Haradinaj, ishte një deklarat shumë e qartë e tij dhe kam përshtypjen nuk ishte vetëm deklarat, por ai e besonte faktin që çështja e Kosovës në raportet me Serbinë nuk mund të zgjidhet më nga zoti Lajçak apo të emëruar të posaçëm, por ai kërkonte pjesëmarrjen direkte të kancelares Merkel, të presidentit Macron dhe të përfaqësuesit të lartë nga Shtetet e
Bashkuara të Amerikës. Për këtë ai insistonte. Ky ka qenë qëndrimi i kahmatshëm i aleancës. Një problem kësaj nuk mund të zgjidhet me pozicione të cilat nga njëherë kanë qenë edhe administrative. Dim që prej Unionit Evropian shpeshherë ka pas edhe temëruar cilët kanë qenë pjesë e administratës së Unionit Evropian që janë marrë me Kosovën. Këto janë probleme pak më të mëdha dhe duhet më shumë, nëse mund të them, muskull politik edhe prej Unionit Evropian, edhe prej Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ne ende qëndrojmë në besimin tonë të fuqishëm se duhet më tepër investim politik prej vendeve të fuqishme të Unionit Evropian dhe prej Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Përndryshe ne prap do të vendnumërojmë kësaj siç po ndodh që tani 8 vite. Zoti Gjini, si e lexuat ju deklaratën e presidentit Vučić së fundmi, i cili u shpreh që për sa kohë jam unë president, nuk do ta njoh pavarësinë e Kosovës? Po shikoni, nuk e ka thonë për herë të parë, e ka thonë disa herë. Ne kemi pas diskutime të gjata edhe në Kosovë, edhe me shumë përfaqësues të vendeve mike të Kosovës. Shpeshherë kemi ardhur në pozitë që të pyesim çfarë po na duhet njohja nga Serbia. Nëse ata besojnë që kur nuk do ta njohin Kosovën, ne do ta vazhdojmë rrugën tonë edhe të shohim atëherë se kujt çka i duhet më tepër në një të ardhmet afërt. Unë besoj që zoti Vučić edhe beson ndoshta ato që e thotë. Ka besu kështu për më shumë se 2 dekada, ka qenë pjesë e establishmentit i cili nuk ka hezitu me u sjell në mënyrën më brutale dhe më të vrazhme. Por kjo sigurisht nuk ka kaluar pa lënë vrag apo shenjë edhe në Bruksel, pasi nëse një prej 2 aktorëve kryesor shprehet kaq kategorikisht kundër, duket si e vështirë për t'i dhënë një start të ri negociatave. Patjetër, është kriju një farë ndjenjes që në të gjitha qarqet, në këtë fazë nuk ka ndonjë entuziazëm, nuk ka ndonjë shpresë se mund të ketë ndonjë breakthrough që quhen në gjuhën angleze, por prap se prap unë e shoh një insistim në ardhje të Unionit Evropian dhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës se kjo çështje të zgjidhet. Por sidoqoftë nuk mund të zgjidhet një anshëm, nuk mund të zgjidhet vetëm nga ana jonë, duhet të zgjidhet nga 2 shtetet. Ajo që është interesant me pa është se opinioni publik në Serbi, shumica dërmuese intimisht e kuptojnë që Kosova është një shtet i pavarur dhe zgjidhja vetme do të jetë që këto 2 shtete të bashkëjetojnë në fqinjësi me të gjitha shtetet tjera të rajonit, ta ndjekin rrugën e vet të integrimit në Unionin Evropian. Pse jo për Kosovën është jetike, por pse jo dhe Serbia një ditë ndoshta edhe në NATO, edhe pse disa prej udhëheqësve e konsiderojnë si aleancë armike. E vërtet. Zoti Gjini, arritëm gati në fund të këtij emisioni, por duke qenë se jeni një funksionar i lartë i aleancës dhe njohësi mirë qoftë i realitetit të brendshëm politik, por dhe të marrëdhënieve ndërkombëtare, nuk mund të rija pa ju bërë një pyetje. Si e shpjegoni faktin që Tirana zyrtare dhe Prishtina zyrtare, ndoshta në relacionet politike, janë në pikën më të ulët të mundshme dhe që nuk i bën nder asnjë qeverie? As këtej, as andej. T'ju them drejtën, pak vite më parë, nëse dikush kish bën një parashikim të këtill, do të më zhdukur qesharak dhe jo real. Ajo që duhet me bë dallimin është që po mundet me pas fërkime mes politikanëve në Kosovë dhe në Shqipëri, edhe pse nuk duhet të ndodhë ashtu. Mirë po populli i Kosovës dhe populli i Shqipërisë janë vëllezër, nuk mundet me pas veprime politike të cilat i ndajnë popullit dhe i antagonizojnë ose ndajnë popullin të jenë më i qartë ashtu. Ajo që unë besoj që duhet me ndodhë ose më u kuptu drejt edhe prej politikës në Kosovë edhe prej asaj në Shqipëri është që përkundër faktit që ne e konsiderojmë veten një popull, një etni, ekzistojnë 2 politikume të ndryshme, ekzistojnë 2 shtete të cilat i kanë
institucionet e veta shtetërore, ato institucione duhet të jenë të përgjegjshme në masën që të mos i mbajmë leksione njëri tjetrit se si të heqet qeveria ose shteti. Unë mendoj që nëse e përmbledhi, gabimet më të mëdha janë për shkak se nga njëherë edhe zyrtar nga Kosova vinë atje dhe mbajnë leksione, nga njëherë dikush edhe prej atje vjen edhe mbajnë leksione. Ne mund të japim leksione njëri tjetrit, shumë privatisht si vlezër, si miq edhe këshilla, por tek politikanët, kur këto leksione bëhen publike, e shkaktojnë ndoshta një nervoz, e cila për mendimin tim nuk duhet me ekzistu, ne jemi një popull, edhe shpresoj që nuk do të ekzistojnë të ardhmen një situatë e këtij. Zoti Gjini, ju falenderoj sinqerisht për kohën që vut në dispozicion. Ju jam mirënjohës. Faleminderit shumë për ju, të gjithat mirët. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Balkan Talks për ditën e sotme. Deri në takimin tonë të radhës, nga unë Franco Egro, faleminderit për vëmendjen dhe miru takofshim.